Familia Çekaj përfshihet sërish në trafikun ndërkombëtar të kokainës. Mëngjesin e kësaj të enjtëje, policia arrestoi babain e Arber Çekaj, Selim Çekaj. Forcat speciale kanë sekuestruar 49 kg kokainë. Droga ishte e ndarë në 31 pako dhe ishte e fshehur në një vënd brënda kontenirit të kompanis Eko Almax me administrator Selim Çekaj, 72 vjeqë. Ky subjekt merej me trektimin e frutave nga Amerika Latine. Lënda narkotike u kap në portin e dursit në pamje ju po shihni momente nga operacioni i policis. Konteneri ishte nisru nga Ekuadori dhe ka kaluar transit në përmjet Turqis. Kjo është edhe ersyeja që operacioni ishte emërtuar me emrin Mersin, qytet në Turqi. Hetimet ka nisru një muaj më parë. Policia ka marrë informacione në rrugë operative se në vëndin ton do të mbrinte një kontenjer brëndat të cilit kishte kokain. ABC mëson se autoritetet turke kanë pikasur drogën dhe i kanë vendosur qipin për të gjurmuar i të Kamioni është hapu në pranit të selim qekajt. Gjatë marjes në pyetje, a i ka thënë se nuk ka djeni për drogën, duke theksuar se kishte porositur një ngarkes me banane në Ekuador. A i akuzohet nga Prokuroria e Dursit për trafik në dërkomtar droge dhe brënda 28 orësh do t'i komunikohet masa e siguris.